Qeveria duhet ta fillojë nga institucionet publike. Presidenti i Kompanisë së Sigurimit Eurosik i referohet nismës ligjore të paralajmëruar nga Kryeministri Edi Rama për sigurimin e detyrueshëm të pronës. Madje Kadri Morina sugjeron të mos kufizohet në rastet e katastrofave natyrore. Aty ku është gjëja më e prekshme, tek shkollat, tek kopshtet, tek spitalet, tek burgjet, ku rrezikshmëria është shumë e lartë dhe kur mos ta quajë katastrofë, ta quajë sigurim normal i pronës nga zjarri, tërmeti e dëmtimet tjera të sendit. Katastrofës mund ta quajmë bojën e thethit. Katastrofës mund ta quajmë një lum që fryhet në Fier apo në Vlorë. Janë kushte klimatike që po ndryshojnë dhe neve këto fatkeqësi po na ndjekin hap pas hapi. Sigurimet vullnetare sipas presidentit të Eurosik janë thuajse zero. Banesat dhe bizneset kryesisht sigurohen si detyrim ndaj sistemit bankar në rastet e marrjes së kredive, ndonse sipas Kadri Morinës, në rastet dëmi pagesa ju kthehet 100 fish. Një sigurim me 50 metra katror shtëpi pagun vetëm 1 euro për metër katror në vit. Që do të thotë 1 euro për metër katror do të thotë 50 euro. Për një sigurim shtëpie, ku nga ky 50 euro ai sot mund të kishte marrë minimalja 5000 euro për atë dëmtim shtëpie që i pam neve në televizor. Kompanitë e sigurimit janë të mirë kapitalizuara tashmë në Shqipëri dhe mirë kapitalizimi i tyre vjen edhe si rezultat i rregullave shumë të forta që ka shteti shqiptar, Banka Botërore, FMN-ja plus tjetër neve. U sigurojmë aq sa kemi kapitalin ton. Të gjithë pjesën tjetër mbas rregullave të shtetit shqiptar ne cedojmë dhe eksportojmë riskun jashtë. Janë kompanitë e sigurimit ata që neve na përgjigjen mbi kapitalin ton që kemi. Që sigurimet për pronën të kthehen masive e qeveria të mos shpenzojë para të taksapaguesve për të dëmshpërblyer personat e dëmtuar, si në rastin e fundit nga përmbytjet, Morina sugjeron. Duhet të ketë edhe një mekanizëm tjetër që duhet ta detyrojë atë se nëse se ban, atëherë të marrë një pend. Që do të thotë, nëse ti shkon e merr një certifikat ose pagun dritë të ujit, do t'i thuhet, ti nuk pagun dritë të ujit nëse ti nuk i bje policën e sigurimit. Një nismë e tillë për sigurim të detyrueshëm të pronës ndaj dëmeve e ndërmarr më herët, sipas kompanive të sigurimit, do të kishte kursyer më tepër të ardhurat nga buxheti i shtetit dhe nga ai i familjeve.